Zbulohet personi që të ndoj të asulmon të nuzin në sheshi Skënderbej, të djelin që lam pas në Tiranë në zhvillua eventi Albulina Fight Night, ku pjesë kërësore të programit ishte meqi me disa Riz Bicet dhe Abdul Kasimi. Në programin e këti eventi të mbajtur rreth sportit të bajtajt, i cili në Shqipëri ka hasu zhvillim të ndjeshëm, ishin edhe këngëtarë dhe prezantues të njohur si Meriton Mikiçi, Bestallaku, Dafina Zeqiri apo Noizi. Befasia e kësaj nate ishin pikërisht ftesa që ishte bërë Noizi dhe Meriton Mikiçi në të njëjtën ditë, edhe pse dyshja njihet se kanë pasur tension mes vetes, për të dy janë përgjigjur pozitivisht ftesës. E gjithë kjo situatë ka shkaktuar pak tension në fund. Në lidhjen dhe me këtë kam dalur edhe detaje të reja, ku reperi u sulmua në sheshin Skënderbej. Përleshja u zhvillua mes tij dhe vëllait të ish antarit të grupit të OTR Escobar. Pamjet e sherrit ku nuk kursyen as ofendimet me fjalë banale janë bërë virale në rrjet social, ndërsa Noizi është përplasur virtualisht gjithashtu edhe me drejtuesit e Johnny Black, me Meritonin dhe pjesëmarrësit e tjerë që shpesh herë kanë ftuar në emisionin e tyre reper që i kanë bërë disa tij, që në hyrje të programit duket se kanë qenë të shoqëruarit e Noizit që kanë dashur të përplasen me Meritonin, mirë po të afërmit e këtij të fundit i kanë dalë në ball duke qetësuar gjakrat. Më vonë gjatë ardhjes së vet Noizit në skenë u dëgjua edhe disi kushtuar fytyrë të fundit. Më pas ka qenë pikërish vëllai Escobarit i cili ka tentuar të ngjitet në skenë, ndërsa reperi pjesëtar tjetër i OTR Dulla duket se e ka shkelmuar. Më njëherë pas tij ka dalë edhe Varrosi që ka tentuar të gjuaj. Escobari në emision pak kohë më parë pa deklaruar se të gjithë njohjet Noizi ka pasur prej vëllait të tij, pasi në Londër të gjithë e njihnin dhe e respektonin. Ndërsa tha se Noizi tashmë bukë shkel, duket se përplasja me vllajin e Escobarit ka eskaluar në një nivel tjetër, pritet të shihet në vazhdim se çdo të ndodhë.